Prej orës 17:00 të kësaj të hënë, blutë e Vlorës kanë ngritur posto bllok policor në hyrje të autostradës Vlorë-Levant, teksa ka qenë i madh numri i automjeteve të kontrolluar prej tyre. Targeti kryesor mbeten automjetet e shtrenjta, të quajtura ndryshe si makinat e luksit. Nga forcat e policisë së Vlorës, këto automjete janë kontrolluar për disa arsye. Së pari, për të parë nëse të tilla automjete kanë dokumentacionin apo jo të rregullt të pronësisë. Së dyti, është shtruar një kontroll i imtësishëm në to, për sa i përket armëve që mund të mbarti me vete drejtuesit e tyre, sendeve të forta, mjeteve prerëse të tjerë. Gjithashtu, përveç se automjeteve në skedim kanë kaluar dhe drejtuesit e tyre, për të identifikuar në këtë mënyrë të gjithë personat që deri më tani mund t'i kesh shpëtuar ligjit. Përveç se makinave të luksit, pjesë e kontrolleve policore kanë qenë dhe furgonat e linjës, autobuzat, si dhe veturat e vogla të cilat janë nisur drejt kryeqytetit, për të marrë pjesë në tubimin paqësor të thirrur nga presidenti i vendit Ilir Meta. Që prej orës 17:00 të kësaj të hënë, në hyrje të autostradës Vlor-Levan, janë vendosur posto bllokët e policisë. Targeti kryesor i kontrolleve të cilat po vijojnë në qytet që prej orës 17:00 janë makinat e shtrenjta, të quajtura ndryshe si automjetet e luksit. Makinat e shtrenjta për kontrollojnë për dokumentacionin e rregullt apo jo të pronësisë. Gjithashtu po vijojnë kontrolle në këto automjete dhe për armbajtjet e ndryshme pa leje ose persona të cilët deri më tani i kanë shpëtuar krimin. Krasë kontrolleve të automjeteve të luksit, në hyrjet autostradës Levan Vlorë po kontrollojnë dhe të gjithë furgonat ose autobuzët dhe veturat të cilat nisen drejt kryeqytetit në manifestimin paqësor të thirrur nga presidenti i vendit Zoti Ilir Meta. Burimet në blutë e Vlorës bëjnë me dije se targeti kryesor nuk është që të pengojnë protestuesit për të shkuar drejt kryeqytetit, por po tentohet që të krijohet një kontroll i imtësishëm i tyre për armbajtje pa leje ose sende të ndryshme, të cilat mundi përdorin më pas në përshkallëzimin në Burimet nga blutë e Vlorës bëjnë me dije dhe konfirmojnë se qëllimi kryesor i kontrolleve në furgonat e linjës apo dhe autobusëve, të cilët çojnë protestues drejt kryeqytetit, nuk ka qëllim për t'i ndalur ose t'i penguar ata të mos marrin pjesë në manifestimin e presidentit. Kontrollet janë kryer për të verifikuar pasagerët, protestuesit, në rast të posedimit të tyre të sendeve të forta, mjeteve prerëse ose në rastin më të keq të armëve pa leje, për t'i përdorur më pas ato në manifestimin e kryer në kryeqytet. Sipas policisë së shtetit, po merren ndërkohë të gjitha masat, jo vetëm në qytetin e Vlorës, por dhe në çdo rreth për të garantuar se manifestimi do të vijojë paqësor në kryeqytet dhe për të shmangur në këtë mënyrë çdo incident të mundshëm.